E demaskon, e nxjerr mashtrues, tregon se ai është xhandar, xhindarmi i zgjedhësve. Ai ka votuar, s'ka asnjë lloj lidhje me votimin, përveç me policimin e votuesve. Banda të armatosura kanë dërguar shytët në afërsi të qendrave të votimit në Lushnjë. Mercenarë të marrë nga veriu apo Kosova, kush e merr vesh nga ishin. Pasi kanë futur në listë një vajzë që është e zgjedhura e tyre, pastaj kanë punuar për Ceno Klosin, Koreshin, Klodian Lahja. Aktiv në krim Juliani, Julian Sulo apo Juliani Pashakos, i njohur për krimet e tij. Po kështu, Arben Qimja, Belinda Balluku e shpall në kërkim në mënyrë që ta detyrojë ku ishte në kërkim të punojë për kandidatët e Partisë Socialiste. Renato Salihi apo Renato Çami, ai punoi intensivisht për Ceno Klosin dhe Klodian Lahjan. Këto ishin pra një, sepse këto janë të filmuara, kurse banda e shytëve e armatosur në afërsi të qendrës votimit, që qëndronte duke terrorizuar votuesit. Fytyra e vërtetë e këtyre zgjedhjeve ishte krimi. Askush s'mund ta fshehë. Pyetje? News 24. Në fakt, deri më tani, Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë reaguar publikisht për të vlerësuar sipas opinionit të tyre procesin zgjedhor të 11 majit. Çfarë ndodh në qoftë se Shtetet e Bashkuara hedhin dyshime mbi këtë proces, pra çfarë bën Partia Demokratike dhe çfarë bën pra kjo parti, pra Sali Berisha, në qoftë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do i pranojnë këto zgjedhje, do i certifikojnë? Tani. Tani. E vërteta është që zgjedhjet i ka damkosur në mënyrë përfundimtare misioni i vëzhguesve të OSBE-së, ODIHR-it, Parlamentit Europian dhe Këshillit të Europës. Kjo është e vërteta. E vërteta tjetër, mendoj unë, se Shtetet e Bashkuara, bazuar në këto dokumenta dhe natyrisht në informacione të tjera që kanë vetë, nuk janë shprehur për këto zgjedhje duke respektuar standardin ndërkombëtar në këto raste, i cili kërkon që raste si këto, qëndrimet të shprehen pasi të finalizohet procesi me të gjithë problematikat e tij. Ka patur, për shkak të samitit, prononcime të avancuara në kohë, por besimi ynë i plotë është se qeveritë e këtyre vendeve, pasi të njihen me raportin përfundimtar të opozitës dhe vëzhguesve, do mbajnë qëndrim. në mbështetje të votës së lirë të shqiptarëve dhe jo farsës elektorale të Edi Ramës. Qëndrimi ynë bazohet mbi të vërteta të pamohueshme. Me asgjë s'mund të mbulohen. Me asgjë s'mund të mbulohet farsa elektorale dhe shkelja e të gjitha parimeve bazë. Shkelja e të gjitha parimeve bazë më themelore të zgjedhjeve elektorale, të sanksionuara këto në raportin paraprak të OSBE-ODIHR-it. Por ka persona që u intereson të lexojnë vetëm një frazë. Ata mashtrojnë veten dhe të tjerët. Raporti i referohet Kartës së Kopenhagenit, dokumentit të Kopenhagenit për zgjedhjet, Kodit së Venecia, Kodit të Venecias, dokumentit të Këshillit të Europës për zgjedhjet, të Komitetit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara për të Drejtat e Njeriut dhe një seri dokumentash tjera. Sipas këtij raporti janë thyer dhe dhunuar nene themelore të 15 dokumentave kryesorë që ekzistojnë sot për të drejtat e njeriut dhe zgjedhjet e lira. Kështu që zgjedhjet janë një kufomë e pakallur akoma. Janë të vdekura. Dhe pyetja e dytë. Ndaj dhe, ndaj dhe ti e pe vetë takimin si ishte. Mortor. Merre shife. Ata po të kishin mundësi as qerpik nuk i lëviznin. Aq të ngrirë. S'kisha pa fytyra ndonjëherë. As në filma. As në filmat me narkos nuk kishe pa fytyra të atilla që nuk lëviznin. Po? Dhe pyetja tjetër, zoti Berisha, pa 8 vitet e Bashës si kryetar i Partisë Demokratike, këtë forcë politike e keni drejtuar ju. Pra 20 e ca vite drejtuesi i kësaj force politike keni qenë ju. A nuk e keni menduar ndonjëherë se lënia e kësaj force politike një leadershipi të ri do jepte një tjetër frymëmarrje për t'u përballur me këtë regjim që ju e cilësoni? Edhe një herë këtë sa vite the? Mos të mos të bëj ndonjë gabim, thash 20 e ca vite duke hequr 8 vitet e Bashës. Po. Unë kam menduar dhe e kam bërë realitet atë. Unë e kam bërë realitet, kjo pyetje nuk më shtrohet mu dot. Se unë, kur humba një palë zgjedhje që s'ishin farsë, unë dhashë dorëheqjen. Dhe një i ri, erdhi pas meje. Tani, ha, s'e zgjodha unë, atë e zgjodhën anëtarësia e PD-së, po unë e mbështeta, masi u zgjodh e mbështeta, pa diskutim sepse unë isha thjesht një anëtar partie lojal i, i forcës sime politike, por s'mund të thuash se nuk ishte i ri. Ishte i ri. Është tjetër problem se çfarë përfaqësimi bëri ai për gjeneratën e vet. Nuk ishte përgjegjësia ime ajo. Shiko, e, të tjerë ka me mijëra, mos të themi këtë, se unë kurrë nuk besoj në të pazëvendësueshëm. Por, pyetja që ju më bëtë mua, unë e kam provuar atë. Unë jam, jam njeriu që e kam provuar. E kam faktuar. Dhe kam vepruar shumë drejt, pavarësisht se çfarë mund të bëhet. Unë nuk udhëhiqem nga paragjykimi. Mendova se një gjeneratë e re do të jetë një shans i madh për forcën politike. Po. Tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju jeni pyetur shpesh gjatë fushatës elektorale se sa ka kushtuar strategu që ju sollët nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të bërë të mundur sjelljen e Partisë Demokratike në pushtet. Kjo gjë nuk ndodhi, por po ashtu nuk po ndodh as transparenca që Partia Demokratike e premton shpesh. Lidhur edhe me kontratën, se sa ka kushtuar kontrata e Chris LaCivitas, pse Partia Demokratike nuk po e bën publike? Pyetja e parë dhe pyetja e dytë, a ia vlejtën paratë që dhatë për Chris LaCivitan? Faleminderit. Edhe një herë. Kontraktimi i Chris LaCivita, yllit të suksesit botëror elektoral, bashkëkryestrategut të rikthimit.